Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj, shenjë e bukur dhe e dashur e Brit Japit. Ju uroj një javë sa më të mbar. Mos harroni like, follow, share dhe filloj me parashikimin e javës për shenjën tuaj. Po, gati sa i shpëtoni një rreziku shumë të madh ditës së hënë. Domethënë, ju që jeni ndarë njerëz, se mendoni që jeni ndarë tani si kështu, as pak nuk keni ndarë, pritet një ribashkim ose një rikthim shumë shpejt dhe kjo gjë me sa duket është ditën e hënë ose ju që mund të përjetoni diçka të tillë ditën e hënë, mos mendoni se u ndat përfundimisht, jo. Është thjesht një tronditje, është thjesht një, sa thua, një shkundje e mirë që pësoni, por jo se jeni ndarë vërtet nga personi me të cilin aktualisht jeni. Në qoftë se jeni nisur për një udhëtim ose ju gjen kjo ditë e hënë në një udhëtim, mund të jeni duke shpëtuar nga një aksident pushime. Dhe në vija të përgjithshme vjet re se dita e hënë ju shpëton nga një rrezik shumë i madh. Diçka që vjen pa pritur, por që në fund evitohet, okay? Dhe kuptoni se jeni me shumë fat. Pra, për pak zëre se shpëtoni nga një tragjedi e madhe ditën e hënë, ditën e marrë do të ndjeni pak sa të mposhtur. Ok, e të mposhtur në lojën tuaj. Dhe si ta thuash, ndoshta mund të jetë pasojat e ditës së hënë, por që këtu kuptoni se ndoshta ka ardhur momenti të tërhiqeni, ndoshta nuk ja vlen më të vazhdoni, ndoshta po luftoni me një forcë të egzagjeruar për t'i bërë gjërat të funksionojnë dhe nuk ja vlen, ndoshta mund të gjeni mënyra të tjera realizimi dhe ajo çka kuptoni më në fund është se të paktën dhe mendërisht jeni shumë të ezauruar duke u munduar t'i bindni të tjerët për mënyrën tuaj ose për të drejtën tuaj të realizimit të gjërave dhe duke qenë se kjo gjë nuk vjen, atëherë tërhiqeni ju vetë të parët. Por që po, në këtë proces do të ndjeni se keni luftuar shumë dhe mund të keni luftuar shumë për hiç gjë në fund. Këtë gjë e kuptoni pikërisht ditën e martë dhe se me disa persona nuk ja dilni dot të komunikoni ose nuk ja dilni dot të keni rezultate përse i përket komunikimit, sepse gjithmonë arrin në debate ose ky person nuk ua di vlerat, gjithmonë ju zhvlerëson, ju ul, ju bën, kështu që kjo është arsyeja pse kërkoni të tërhiqeni. Okej, dhe ajo çka kuptoni gjithashtu është se mirë faktit që ta persona nuk ju kuptojnë dhe nuk ja vlen të arrin në debat me ta sepse thjesht nuk ka produktivitet brenda këtij debati dhe gjërave të caktuara, por edhe mund të kuptoni se jeni manipuluar, ju kanë manipuluar ose ju kanë gënjur dhe nuk disa persona mund të mos ju dalin ashtu sikur se kishin menduar dhe për një çështje për cilën ishit nisur ta realizoni, qoftë jetën tuaj personale apo dhe profesionale, por shumë mund të ishte një bashkëpunim që ju është ofruar dhe kuptoni se këta persona nuk e mbajtën fjalën ose sa thuash hyni në debate të kota të tipit po ti më the po unë të tash, po jo po ti e ke kuptuar gabim e kështu me radhë, domethënë të gjë kuptoni ditën e mërkur, përse i përket ditës së martë, më falni, përse i përket ditës së mërkur, këtu tani çfarë të themi këtu, ju që jeni zhgënjur shumë sikur se tash ditën e hënë, se tash duket sikur jeni duke u ndarë, por që në fakt nuk po ndaheni, do e vuani shumë të gjë ditën e martë, por ditën e mërkur jeni gati të falni, ta kaloni, do të thënë, ta lini dhimbjen të largohet, të falni personin që ju ka bërë keq dhe të mund të vazhdoni përpara. Do të thënë, duket sikur kjo lloj ndarje ka për të zgjatur shumë fare pak sepse ditën e mërkur duket si jepni përsëri një mundësi personit që ju zhgënje ose ta thuash menduat se undat me të. Pra, duket se jepet një mundësi për të vazhduar përpara, por me dhimbje përsëri, me thënë të drejtën, ose për ju që nuk ju ka ndodhur diçka e tillë, duket sikur keni një farë rikthimi, dhe për ju që nuk keni rikthime dhe duket se darja ka qenë përfundimtare, atëherë sa thuash jeni të gatshëm ta lini pas të kaluarën më në fund dhe të vazhdoni përpara, pra çliroheni nga dhimbja e shkaktuar të marrëdhënieve tuaja të mëparshme dhe jeni gati të ecni përpara ditën e mërkurë. Ditën e enjte as në qiell dhe as në tokë përsëri. Shikoj, jeni në një fazë ku duket që ka diçka që nuk shkon. Vërtet i shpëtoni rrezikut pushime sikurse on tash, domethënë nuk është një ndarje përfundimtare, i vetë mundësia të riktheheni, por përsëri e shikoj që kuptoni ditën e enjte se disa persona nuk ndryshojnë. Mbeten po të njëjtë. Domethënë vërtet po jepni mundësi të dyta, e të treta, e të katërta, nuk e di se çfarë, por po kuptoni gjithashtu se ka persona të caktuar të cilët nuk ndryshojnë, nuk mund të ndryshojnë. Dhe nuk ju mbetet gjithë tjetër vetë se të ndryshoni veten tuaj. Do të thonë, nëse doni vërtet të qëndroni me këta persona, duhet të kuptoni se këta ata që ishin këta do jenë, por ju të paktën mund të ndryshoni veten tuaj. Okej? Okay? Kjo është ideja. Dhe në përgjithësi do të thosha se dita e njëjtë ju gjen
në një fazë ku kuptoni se nuk duhet të sakrifikoheni për të tjerët, nuk mund t'i bëni gjërat me se s'bën të funksionojnë ashtu si doni ju të funksionojnë, sepse çdo gjë ka momentin e vetë të realizimit, dhe se duhet t'i lini gjërat të rjedhin në rjedhën e tyre, dhe gjithashtu kuptoni se nuk keni pse sakrifikoheni për të tjerët, por thjesht duhet tani të ktheni vëmendjen tek vetja juaj. Pra e keni vetë ju në dorë ta shpëtoni veten tuaj. Okej, pra jeni në një situatë të ndërmjet me as në qiell dhe as në tokë. As ndajem dhe as bashkohem. As largohem nga ky vend pune dhe as qëndroj në këtë vend pune. Por në fund do vi moment që duhet të bëni zgjedhjet tuaja dhe këto zgjedhje duhet të kenë si qëllim ose si parim vetë veten tuaj. Okej, pra ndryshoni drejtim, ndryshoni perspektivë, ndryshoni statuash vendim marrjet tuaja dhe mos u sakrifikoni më për të tjerët. Gjithashtu jepet mundësia që të hiqni qafe një ves të madh që keni dhe që nuk ju ka lejuar të jetoni jetën ashtu sikur se duhet. Për ju që vuani nga sëmundje psikosomatike të tipit ndikon psikologjia në fizik, atëherë këtu ju jepet mundësia të gjeni zgjidhje, kuptoni se këtë situatë i keni krijuar juve të parë të mendjen tuaj dhe ju jeni ata që po me mendjen tuaj arrini ta shëroni veten. Dhe kjo gjë mund të jetë një paralizë, mund të jetë një paralizë parciale, do të thotë ju duket sikur keni përshtypjen se nuk lëvizni dot, por në fakt nuk ka asgjë që nuk shkon. Jeni shumë mirë, keni çdo gjë në kokën tuaj. Mund të keni atë përshtypjen se nuk dilni dot jashtë dhe nuk përballeni dot me të tjerë, do të thotë çfarë do lloj gjëje që keni psikologjikisht të fiksuar tek vetja juaj është thjesht një psikoz, asgjë më tepër, dhe vetë krijoni, sa thua, vetë vendosni të shpëtoni nga kjo gjë veten tuaj ju vet. Dhe për çështje të tjera, siç janë financat, ekonomia, jeta në vjetë të përgjithshme, fati juaj, çfarë do të gjë tjetër, e kuptoni se nuk kanë funksionuar gjërat sepse ju keni dashur të bëni të funksionojnë në një mënyrë trysnuese. E kuptoni? Por ndërkohë që po ta lini situatën të lëvizi vet, gjërat shkojnë shumë mirë atje ku duhet të shkojnë. Pra vetë keni zgjidhje në dorën tuaj, mundoni ta çlironi vetë veten tuaj, pra. Dhe mos u bëni më viktima të tjerëve, sidomos të personave që e dini shumë mirë që nuk kanë për të ndryshuar. Për sa i përket tani ditës së premte, ja ku jeni. Pra nga momenti që e kuptoni se duhet të bëni ndryshime në jetën tuaj, këtu vjen dhe thirrja për ju, thirrja e madhe, thirrja e rëndësishme, ajo që ju bën të kuptoni se duhet të ndryshoni çdo gjë. Okej, si, duke u përballur me të vërtetën, ndryshoni atë çka realisht është e vërteta për ju. Atë çka të paktën keni menduar se është e vërteta për ju, kjo është momenti i gjykimit. Shumë të teksuar do ta shikoni këtë gjë. Pra fillon brenda kësaj jave, shikoni që arrim në fund të javës dhe jemi brenda muajit gusht aktualisht, sepse është letra e muajit gusht, me thënë të drejtën, për mua është letra e muajit gusht, ajo e cila tregon se nga gushti në gusht ju keni kaluar një situatë shumë të vështirë me persona, me situata ku ju është dashur të përballeni me të vërteta të forta, të ashpra, me të vërtetën e hidhur, por që është e vërteta absolute, dhe këtë gjë shikoni përsëri përmes situatave që krijohen ditën e premte, që jemi realisht në muajin gusht, dhe që këtu shikoni të vërtetën ashtu sikur se realisht është, nuk ka më mënyrë, nuk fshiheni dot më pas gishtit tuaj, dhe asnjë gishtit të tjerëve, dhe këtu bëni zgjedhjet tuaja. Do të thënë më në fund arrini qëllimet tuaja, por si, duke nxjerr nga jeta juaj persona të caktuar, duke i pranuar vetes të vërtetën e hidhur dhe duke sa thua u larguar dhe nga grupime, mendime, qasje, këndvështrime që i keni pas deri më tani në lidhje me persona dhe situata të jetës tuaj. Por që në fund çfarë na mbetet, që në fund ja dilni qëllimit tuaj. Ja dini të arrini destinacion. Dita e shtunë është një ditë që mund të kaloni shumë mirë me familjen tuaj dhe shumë prej jush mund të vendosin të angazhohen, të marrë një farë angazhimi në lidhje me të ardhmen e një marrëdhënieje ekzistuese të jetës tuaj. Pra mund të vendosni të krijoni familje ose mund të vendosë ka ardhur momenti të krijoni familje, kështu që dita e shtunë ka këto lloj tiparesh. Dita e diel tani, ditën e diel më në fund jeni të stabilizuar, më në fund e keni arritur atë harmoni, të atë lloj stabiliteti që keni dashur të gjeni në jetën tuaj, ua thash, të gjendot që të premten. Dhe thjesht shkoni me rrymën edhe ju, nuk kundështoni më jetën tuaj, dhe jeta nuk ju kundështon ju, pse? Sepse jeni të harmonizuar më në fund.